Projektuar nga Stefano Boeri, pylli I parë vertikal I Tiranës qëndron në qendër të qytetit, pranë Parkut të Madh të kryeqytetit shqiptar. Ndërtesa e re që ndan një mur me një ndërtesë ekzistuese, hapet si një lule drejt qytetit, përmes tre anëve të mbetura të cilat strehojnë 3200 bimë dhe shkurre së bashku me 145 pemë. Me dritaret e tyre me lartësi të plot, fasadat plotësisht me xham lejojnë që marrëdhënia midis bimësisë dhe pamjeve të qytetit të maksimizohet plotësisht, ndërsa lejon vëzhguesit të vlerësojnë bukurinë e masës bimore, që do të ketë një efekt të konsiderueshëm lehtësues në ndotjen e ajrit. Thithja e dioksidit të karbonit dhe grimcave të imta nga bimët e vendosura në të tre anët është e kombinuar me oksigjenin që prodhojnë për të krijuar një mikroklim mjaft të shëndetshme. Duke qenë vendosur në një nga kryeqytetet mesdhetare, Pylli Vertikal I Tiranës do të jetë shtëpia e bimëve dhe pemëve tipike specifike, të zgjedhura nga botanistja dhe arkitektja e peizazhit Laura Gatti, të cilat lidhen me ekosistemin specifik. Këto përfshin kaçube me ngjyra të gjalla dhe lule të shëndetshme, si dhe bimë me aromë rozmarin. Ndërhyrja është konceptuar si pylli I parë vertikal I Shqipërisë në përputhje me masterplanin e ri 2016. Një element themelor I të cilit është përmbajtja e konsiderueshme e përdorimit të tokës në zonën metropolitane dhe një rritje e konsiderueshme e sipërfaqeve të gjelbërta dhe të pyllëzuara, si brenda dhe përreth qytetit. Ndërtesa është vendosur në qendër të qytetit pranë sheshit Ndërtesa, një nga pikat përfundimtare të bulevardit historik Dëshmorët e Kombit, dhe shfaqet në kontekstin urban si një referencë natyrore për bimësinë mesdhetare tipike të zonës gjeografike lokale. Ndërhyrja konsiston në një element vertikal arkitektonik me 4 kate në nivelin e tokës, një kat përdhes kryesisht tregtar me pakicë dhe 21 kate mbi të cilat do të strehojnë 105 apartamente. Projekti mishëron konceptin e pyllit urban progresiv për qytetet dhe metropolet në të gjithë botën dhe është mbartë si standard I një strategjie dhe imazhi për një koncept që hapet drejt qytetit dhe hapësirave përreth. Googla.al